Të nderuar teleshikues, ne rikthehemi sërish në studio, vjojmë të mbetemi po së bashku në këndin e të ftuarit të ditës dhe në këto momente do të diskutojmë rreth një takimi që takimi të hapur nga Komisioni i Posaçëm me shoqërinë civile, institucionet e pavarura, organizata ndërkombëtare, Bashkimin Evropian, të cilat monitorojnë procesin e integrimit dhe pjesë e këtij takimi ka qenë edhe Unioni i Inxhinierëve Shqiptar ku ka përsjellë shqetësimin e tyre për urdhrat e inxhinierit, një problematik të cilën televizioni Fax News e ka ndjekur hap pas hapi dhe e kanë analizuar detaj pas detaj. Me mua në studio është bashkuar zonja Dëshira Mena, drejtoresh ekzekutive Unionit të Inxhinierëve Shqiptar. Zonja Mena, të përshëndes, jemi sërish së bashku në studio. Unë vjoj të them her pas here që shpresoj shumë që të zgjidhet problemi me urdhrin e inxhinierit, por si duket kjo situatë do të vijojë edhe për disa kohë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Edhe ne shpresojmë gjithmonë që takimet që bëjmë të jenë një gur mbi këtë kala që po ndërtohet për se është bërë kala tani më çështja e këtyre dy projekt ligjeve. Dhe shpresojmë shumë që të jetë drejt fundit. Siç ju e theksuat, ne kemi shfrytzuar çdo mundësi dhe oportunitet që na është dhënë për ta bërë prezent shqetësimin ton në nivelin e komisioneve parlamentare, komisioneve parlamentarive prodhuese dhe komisionit të ligjeve që janë dy komisionet përgjegjës për shqyrtimin e këtyre dy projekt ligjeve dhe së fundmi duke qenë që kemi qenë të ftuar si shoqëri civile edhe të komisioni i posaçëm, i cili në fakt ka në fokusin e tij tri shtylla kryesore që janë mirëqeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit, pra aty ne kemi gjetë veten për të ilustruar dhe për të dhënë shembull se si këto dy projekt ligje janë infiltruar ose po përpiqen të infiltrohen në sistemin tonë legislativ duke krijuar një mbivendosje të ligjeve. Mm-hmm. Pra, fokusi ynë ka qenë që projekt ligji për urdhrin e inxhinierit dhe projekt ligji për urdhrin e inxhinierit hidroteknik janë një mbivendosje e ligjit 8402 për licencimin e inxhinierëve. Dhe gjithë qëllimi dhe krijimi i këtyre dy projekt ligjeve ka qenë shumë i thjeshtë për të monopolizuar profesionin e inxhinierit dhe punë ve inxhinierike. Duket si slogan është i kontrolluar. Është i vetë kontrolluar. Eksakt. Jo, nuk është i kontrolluar, është i rregulluar me ligj. Dhe ligji 8402 i 1998-s ka aktivizuar të gjitha aktet e tjera nënligjore që dhe vendimet VKM dhe rregullore dhe standarde të cilat Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës që nga 1998-a i ka aplikuar në rregullimin e profesionit të inxhinierit. Dhe sot që ne flasim, po të shkosh te faqja e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjetikës dhe të shkarkosh kartelën e shërbimeve që ofron kjo ministri për sa i përket inxhinierit, janë gati 100 shërbime që kanë të bëjnë pikërisht me rregullimin e profesionit të inxhinierit dhe në mënyrë më specifike me licencimin e profesionit të inxhinierit, me të gjithë llojet dhe kategoritë e licencave të nevojshme për të ushtruar aktivitetin e ti një inxhinier profesionist në Republikën e Shqipërisë. Kjo që nga viti 1998, e theksoj që nga viti 1998, sepse ligji të cilit dy propozuesit i referohen dhe, si thuash, e kanë si suport për justifikuar idenë e tyre, është ligji 1071, i bërë në vitin 2009, pra 11 vjetë më vonë, i cili nuk ka marrë në konsiderat faktin që profesioni inxhinieri që në 98-ën është rregulluar nëpërmjet licencimit dhe kjo detyrë është caktuar Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës. Dhe ç'bën duke pasur këtë si referencë, ata e përdorin për krijimin e urdhrit. Mirë po në rastin e inxhinierit kjo nuk vlen, sepse profesioni inxhinierit ka qenë i rregulluar para se të dilte ligji 1071. Pra, gjithë, po pse nuk kuptohet kjo gjë që ky profesion është i rregulluar me ligj? Pse nuk kuptohet? Nuk kuptohet sepse letrat e hedhura mbi tavolinë nuk lexohen të gjitha njësoj.
Pra bëjmë seleksionim letrash. E qartë. Dhe marim në konsiderat në gjithë debatin që ne kemi bërë, e kemi theksuar me të madhe dhe duket si slogan, partie, që kanë dalë inxhinierët dhe janë kundër urdhrit, nuk është slogan, është një e vërtet, është krijuar një projekt ligj i cili kërkon të monopolizoj inxhinierin. Pra ndaj ata që kanë bërë këtë projekt ligj, nuk e përmendin ligjin 8402, i cili menaxhon inxhinierët. Pra ndaj ata që kanë bërë këtë projekt ligj, theksojnë vetëm atë 9-10 të ligjit 10-171, që i favorizon në idenë e tyre. Pra ndaj ata që kanë bërë këtë projekt ligj, kanë nxituar ta hedhin në tavolinë, përballë kolegëve të tyre, në një, ta servirin në një formë të tillë, të fshehur dhe të maskuar, pa i nxjerrë dhe pa i bërë analizën e nevojshme, si është profesioni i inxhinierit sot në Republikën e Shqipërisë. Dhe ne kemi theksuar, kjo është një tentativë për monopolizim. Ata që kanë bërë këto dy projekt ligje, gjëja e parë që kanë hedhë, kanë llogaritur parat që do të dalin nga buxheti i shtetit për krijimin e urdhrit, që janë 1.2 milion euro që i duan këta vitin e parë për krijimin e urdhrit, dhe ndërkohë që kjo është si pas tyre, një organizat jo fitim prurse, pra, po të shosh, ka një mix gjërash. Ka një mix gjërash të cilat ti e kupton që ai që e ka ndërtuar, ka pas parasysh vetëm objektivin e ti. Nuk ka pas parasysh gjithë panoramën e gjërë, ku ndodhet inxhinieria sot, a i vlen ajo apo jo nuk zhvillimi të inxhinierisë kështu me radhë. Pra, qëndrimi ynë në fjala jonë, në këtë komision të posaçëm, ka qenë pikërisht për të tërhequr vëmendjen ndaj të gjithë pjesëmarrësve që aktualisht janë dy projekt ligje që po shqyrtohen në komisionet parlamentare, të cilët janë bivendosje e ligjeve ekzistuese. Dhe a ka patur në farë reagimit paktën nga komision, nga ky komision i posaçëm? Sepse nuk ka qenë një takim i zjeruar me organizata dhe institucionet pavarura. Është, ne në fakt kemi marrë pjesë gati tre herë në tre takime të ndryshme. Në të gjithë këto takime e kemi bërë prezent këtë gjë, sepse ky ka qenë qëllimi. Herën e parë ka kaluar në çik më lehtëshëm, si një diskutim i zakonshëm. Herën e dytë natyrisht që mund të jetë bërë edhe ndoshta shqetësuese për dëgjuesit, por herën e tretë patëm një reagim nga persona që po drejtonin edhe takimin, do të thotë që ka rënë në vesh çështja jonë. Dhe shpresojmë, ne ju kemi dërguar pastaj, përveç fjalës tonë, argumentave dhe diskutimi që kemi pas në takim, ju kemi dërguar me, në formë zyrtare dhe të gjithë dokumentat bashka lidhur për të justifikuar këtë qëndrim. Shpresojmë që ata ta marrin në konsiderat dhe të sugjerojnë, duke pas parasysh gjithë informacionet që ne ju kemi dhënë, të bëjnë sugjerimet e tyre për ndaj komisionit të veprimtarëve prodhuese dhe komisionit të ligjeve për t'i përjashtuar këto ose për t'i refuzuar përfundimisht këto dy projekt ligje, sepse siç e kam theksuar edhe në materialin që kam dërguar, janë dy projekt ligje të cilët cënojnë sigurinë juridike të licencimit të inxhinierëve. Në këtë aspekt, duke u nisur nga ky kusht shumë i rëndësishëm dhe nga ky nen shumë i rëndësishëm i kushtetutës, pra që ti nuk mund të krijosh ligje të cilat cënojnë sigurinë juridike të ligjeve të mëparshme, sepse pastaj kjo do të përbyste të themi gjithë rendin ton legjislativ, shpresoj që kjo të jetë një pikë nyje e cila do të ndihmojë dhe do të ndikojë në marrjen e vendimit nga këto dy komisionet e posaçme. Kur mendoni se përfundon kjo sagë këtyre problematikave se lekon urdhrit të inxhinierit, zonja Mena, sepse ne kemi qenë së bashku për mbi 6 herë në studio për të diskutuar lidhur me këtë lloj problematike dhe duket sikur ende kjo problematik nuk ka shkuar në veshin e duhur. Ku qëndron pas gjithë zvaritjes të gjithë këtij procesi, pas të gjitha pengesave lart e poshtë të cilat dalin dhe lidhen kryesisht me dy projekt ligje të cilat ju i refuzoni patjetër? Si që kam thënë disa herë, inxhinieria mbulon rreth 70% ekonomisë së vendit, që do të thotë, këto janë dy projekt ligje që natyrisht kanë
si thua, zgjuar oreksin e shumë njerëzve dhe shumë individve për ta poseduar, për ta monopolizuar. Si thua, është një kafshatë e madhe që do ta lakmonte çdo kush. Mënyra se si është infiltruar në sistemin tonë është diçka që për ne nuk ka rëndësi, për ne ka rëndësi rezultati. Ne inxhinierët jemi ata që kur them mbajmë 70% ekonomisë vendit, inxhinierët janë ata që janë njerëzit e sakrificës. Inxhinierët janë njerëzit e punës. Inxhinierët janë njerëzit më pak të përzier në politik apo në situata të tjera të dyshimta. Inxhinieria, si thua, është shkalla më e lartë e punës dhe aktivitetit në një vend të caktuar. Dhe me gjithë këtë angazhim që inxhinierët kanë në punët e tyre të përditshme, ata e kanë menduar si diçka të lehtë, që do të jenë të pavëmendshëm ndaj këtyre dy projekt ligjeve dhe nuk do të arrijnë të kemi një reagim nga ky grup interesi. Por e vërteta është krejt ndryshe. Inxhinierët janë bashkuar, janë bërë bashkë në këtë luftë kundër këtyre dy projekt ligjeve. Ne kemi gati 3 vjet tashmë, siç ju e thatë, që po e ndjekim hap pas hapi, javë pas jave, çdo aktivitet të këtyre komisioneve parlamentare. Pra jemi ngjitur të themi me gjithë aktivitetin e punës së parlamentit me qëllimin e vetëm që në çdo rast ne të jemi aty mbrapa dere, në momentin që do diskutohet ai projekt ligj, hapim derën, futemi brenda dhe të bëhemi pjesë e procesit. Pra ne nuk do të lodhemi deri në fund që kjo të marrë rrugën e duhur. Këtu do duhet dilje pak zyra mena, 3 vite ky proces nuk keni lodhur ose do preferoj të bëja ndryshe pyetjen. A ka patur nga radhët tuaja personat të cilën base mund t'i ndorzuar një farë pike dhe kanë thënë, okej, shiko se ne nuk po gjejmë dot zgjidhje, kanë kaluar 3 vite, edhe nuk duam që të merremi më se mbase mund të kemi problematika të ndryshme dhe janë spostuar. Kjo në fakt është dilema që shoqëron gjithmonë, edhe si thua është edhe një lloj strategjie shpesh që përdoret kjo që mund ta lodhësh publikun dhe ai dorëzohet vet, nuk ka nevojë ta mundësh. Domethënë shpesh herë në luftë nuk ka humbës, po ka të dorëzuar. Kjo nuk është e vërtet në rastin e inxhinierëve. Jo, nuk jemi lodhur. Radhët tona nga dita 1 deri në ditën e sotme, pra gati 3 vjetësh, janë shtuar më shumë, sepse fjala merr dhën, inxhinierët ju thon kolegëve të tyre, kolegët e tyre ju thon shokëve dhe miqve të tyre, dhe në një farë mënyrë rrjeti dhe networku jonë është rritur dhe zgjeruar shumë, dhe shumë individ dhe njerëz të cilët nuk e kanë ditur në fillim se për çfarë bëhet fjalë, tani më pas 3 vjetësh janë të informuar plotësisht dhe janë të bindur që qëndrimi ynë është i drejtë, pra nëse në fillim ishin me dyshimet e veta dhe dilemat e veta që nëse duhet apo nuk duhet, tashmë, mbas 3 vitesh është konsoliduar ky mendim, që do të thotë që këto dy projekt ligje janë projekt ligje për të krijuar monopol, dhe radhët tona janë bërë akoma më të qëndrueshme. Ne kemi një grup, ne kemi Unionin e Inxhinierëve Shqiptarë në cilin punoj, me cilin bashkëpunojmë dhe numri i pjesëmarrësve vetëm sa vjen edhe shtohet. E qartë, po deri ku ka shkuar zëri juaj, zëri Unionit, zëja mena, në rang hierarkie, po flasë? Tani, neve kemi dërguar edhe kemi dërguar informacion duke filluar nga kryetarja e më pashme parlamentit, zonja Linda Nikolla, te kryetarja aktuale parlamentit zonja Spiro Pali ka marrë së fundmi informacion për çështjet tona, nga komisionet parlamentare të veprimtarive prodhuese dhe të ligjeve që janë dy komisionet përgjegjëse, komisioni i posaçëm antikorrupsion po ashtu është bërë tashmë pjesë e këtij procesi. Të gjithë deputetët me cilët ne kemi pas mundësi të takojmë, qoftë një nga një, qoftë edhe në tryeza në cilat kemi qenë pjesëmarrës, e kemi bërë prezant nga të gjitha palët. Të gjitha palët. Të gjitha palët, sepse kjo është një çështje që nuk ka të bëjë me politikën, është një çështje që ka të bëjë me egon e një grupi njerëzish për të krijuar një skem korruptive. Dhe korrupsioni nuk ka parti. Korrupsioni është diçka që çdo kujt mund t'i lindë drejta për ta bërë, por çështja është që ku gjen mbështetje edhe ku ai zhvillohet. Dhe keni gjetur mbështetjen e deputetëve? Kemi gjetur mbështetje nga shumë deputetë, të them të drejtën, të cilët në momentin e parë nuk kanë qenë të mirë informuar, në momentin që kanë diskutuar me ne, kanë marrë informacion dhe kanë filluar ta shohin të vërtetën ashtu siç është, dhe ne kemi
kërkuar. Kjo çështje sa vjen dhe thellohet, nuk flitet më në vija të përgjithshme. Pikërisht. Sepse publiku e njeh tashmë si çështje. Detajohet, kuptohet, si thua, i hapen fletët byrekut edhe shikohet me të vërtetë se me çfarë është gatuar, mm-hmm. edhe çfarë ka aty brenda. Kështu që ky është një shembull që nëse këto dy projekte ligje refuzohen, do të demonstrojë edhe një herë vullnetin e mirë të kuvendit të Shqipërisë, pavarësisht se kush është në pushtet sot, por ne pak rëndësi ka, për ne ka rëndësi procedura dhe për ne ka rëndësi rruga që ne kemi ndjekur, që ka qenë një rrugë institucionale, nuk ka qenë një rrugë po themi e dhunshme, një rrugë agresive, nuk ka qenë një rrugë të themi jashtë institucioneve, ne kemi ndjek një rrugë shumë institucionale. Ne kemi bërë protesta, natyrisht, kemi dalë para parlamentit, kemi demonstruar qëndrimin ton, kemi bërë publik në për televizionet të ndryshme qëndrimin ton, në për rjetet sociale të gjithë inxhinierve, kjo fjalë është diskutuar edhe është lexuar edhe është kuptuar, por nga ana tjetër, ajo që ka rëndësi është që e gjithë kjo strategji që ne kemi përdorur të rezultojë efektive dhe të demonstrojë qoftë në sy të publikut të gjerë, qoftë edhe të gjithë organizatave ndërkombëtare, të cilët monitorojnë procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që ne jemi një shoqëri civile që konsiderojmë opinionet e çdo grupi interesi dhe nëse informacionet e marra nga grupet e interesit janë të drejta, i bindemi vullnetit të tyre. Dhe me këtë rast, ky është rasti kur parlamenti ka në dorë ta bëjë realitet këtë gjë. Pra me refuzimin e këtyre dy projekt ligjeve, demonstron e para, demonstron që ky parlament nuk është i lidhur me korrupsionin, pra është një parlament i cili punon për të mirat e popullit të vetë dhe jo të grupeve të ndryshme dhe individve të ndryshme, dhe të regon dhe njëherë që ne jemi të denjë për të shkuar drejt Europës ashtu si që ajo e kërkon. Zanafila e kësaj problematike, zonja Mena, kush ka qenë? Zanafila e kësaj problematike ka qenë propozimi që kanë bërë... Se në qovë se gjemë Zanafilën, do gjemë edhe në fund pas një rezultat. Pa diskutim. Zanafila e këtyre dy propozimeve kanë qenë disa grupime, shoqatash, të cilët janë mbledhur me njëri tjetrin, kokë më kokë, 11 shoqata, dhe kanë diskutuar që si ta menaxhojmë ne inxhinierin. Duke qenë që në momentin që kanë diskutuar me njëri tjetrin, urdhri inxhinierit nuk ka ekzistuar dhe nuk ka qenë një urdhër inxhinierësh, e kanë parë këtë si një oportunitet për ta propozuar dhe për të krijuar këtë urdhrin e inxhinierit në mënyrë që ta kenë inxhinierin nën kontroll. Ta kontrollojnë vetë. Ta kontrollojnë vetë këto shoqata, por tashmë nën cilësinë e urdhrit të inxhinierit. Sepse urdhri i inxhinierit. Këto shoqata, çfarë ku konsistojnë këto shoqata, aktivitetet e tyre i përditshëm? Këto janë shoqata të cilat në momentin që kanë bërë takimin e tyre, ne kemi bërë dhe verifikimin e tyre shoqatave dhe bërë shumë që ma bërë pyetjen, sepse është për të sqaruar dhe kjo pikë, tamam me origjinën. Absolutisht, sepse dalim 5 shoqata nesër edhe vinë dhe thonë, ore, ti do ish kontrollin tim, nga hiçi, është dilësi e çuditshme. Dhe këto 11 shoqata... Se kush e ka dhënë fuqinë? Pikërisht, dhe këto 11 shoqata në relacionin shpjegues që zonja deputete i ka listuar këto 11 shoqata, ne kemi bërë dhe verifikimin e tyre. Pra kush fshihet pas tyre, kush janë këto 11 shoqata, çfarë aktiviteti kanë, çfarë përfaqësojnë ata për inxhinierin, dhe nga 11 shoqata, vetëm 3 prej tyre ishin shoqata aktive të regjistruara në gjykat dhe aktive në organet tatimore, sepse nuk mjafton të jesh i regjistruar në gjykat. Një shoqat mund të regjistrohet në gjykat dhe të jetë inaktive me zero aktivitet, me zero antar, me zero kontribut, thjesht sepse është regjistruar në gjykat. Në momentin që ajo nuk është regjistruar në tatime, nuk ka një aktivitet dhe një kurikulum dhe një historik të afishuar, aktiv me të gjithë të drejtat dhe detyrimet edhe tatimore ndaj shtetit, ajo është një shoqatë inaktive ose më saktë inekzistente. Pra, dhe të gjithë shoqata janë shoqata fantazm. Janë shoqata fantazm. Po të kërkosh sot për ato tet shoqata, aktivitetin e tyre në tatime nuk figurojnë. Po mirë, autoritetet e kanë
Këtë informacion ne ua kemi, po, ne e kemi bërë të qartë këtë informacion, ne e kemi deklaruar këtë informacion dhe në diskutimet që kemi pasur, kemi kërkuar të verifikohen. Sepse, okay, e them unë, mund të jetë gabuar. Unë e them sepse kam inat me to për momentin dhe mund të gjykohet kështu, por organet kompetente le të bëjnë verifikimet. Në qovë se do të gjeni informacion në tatime më shumë se që kemi gjetur ne, atë ere ne dorzoemi. E vërteta është që ato janë inaktive. Askush nuk e përmend këtë fakt. Pra, nuk theksojnë pikat e dobta që ka ai projekt ligji, unë ne kemi kërkuar dhe diskutime dhe debate të drejt për drejta me propozuesit. Qoftë zonjën Luleta Bozo të urdhit të inxhinierit, qoftë zotin Ismet Beqiraj të urdhit të inxhinierit hidroteknik. Të bëjmë debat dhe të diskutojmë me njëri tjetër hapur. Një i tretë që është Komisioni Veprimtarëve Prodhuese, Komisioni Ligjeve, publiku, të gjithë inxhinierët le të dëgjojnë debatin ton dhe të kuptojnë. Kush nga këta, dy grupe ka të drejtë. Çfarë zgjidhje ka dhënë deri në këtë moment Komisioni Posaçëm? Deri në këtë moment ata Komisioni i Ligjeve. Komisioni Posaçëm është krijuar për të, si thuaç, për të mbledhur gjetje të ndryshme në legjislacionin ton dhe për të krijuar një dosje të strategjisë që do të përdorin për luftën kundër korrupsionit. Dhe në këtë zhvillim, ne kemi kërkuar të përfshihemi duke qenë se projekt ligji për cilin e po flasim është pikërisht pjesë e korrupsionit. Dhe shpresojmë që ata ta përdorin këtë si fakt qoftë për të bërë analizën e luftës kundër antikorrupsionit, por ajo që ne shpresojmë më shumë, qoftë për të ndikuar në procesin e miratimit të tyre dy projekt ligjeve dhe të japin një lloj kontributi që Komisioni Veprimtarëve Prodhuese dhe Komisioni Ligjeve duke marrë një sugjerim apo një koment të themi nga Komisioni Posaçëm të detyrohen të marrin një vendim, sepse ata tashmë janë në një gjendje pauze të pa justifikueshme. Cila do të jenë hapat tuaj të radhë, zonja Mena? Jo hapat tuaj, por hapat e Unionit të Inxhinierëve Shqiptarë. Ne do të jemi prezent në çdo tavolinë, në çdo ambient, kudo që të kemi mundësi. Do përpiqemi të vazhdojmë luftën tonë në të njëjtat nivele, duke takuar deputetë të ndryshëm, duke diskutuar me individë të ndryshëm, duke zgjeruar rrethin tonë, duke bërë publik her pas here fragmente nga projekt ligji, fragmente nga opinionet e ministrive, fragmente nga ligjet aktuale në cilat ne me cilat ne sot po punojmë, në mënyrë që ta bëjmë sa më transparent të gjithë situatën e rregullimit të profesionit të inxhinierit. Duke qenë që do të ndikojmë për të krijuar një panoramë shumë të qartë të kësaj situate, mendojmë që kjo do të jetë më se e mjaftueshme për të ndikuar tek vendimet që do të marrin komisionet parlamentare. Thash do të ishte një gur prove shumë i rëndësishëm i Kuvendit të Shqipërisë që të tregoj edhe njëherë vullnetin e ti për të thënë që ne jemi një parlament i zgjedhur nga populli që punon për populli. Nuk jemi një parlament i zgjedhur nga një grup individësh të cilët bëjmë projekt ligje për interesat të tyre dhe ne aprovojmë projekt ligje për interesat të një grupi individësh. Është rasti më i mirë dhe mendoj që do të ishte një fitore shumë e madhe edhe për parlamentin aktual, por edhe për të krijuar një precedent për çdo grup dhe për çdo parlamentar edhe në të ardhmen, të tillë që nuk mund të bëhen shaka dhe lojra dhe të mos e marrin me kaq lehtësi aprovimin e ligjeve. Pra, do të ishte një precedent shumë i mirë për të dhënë shpresë në fund fare për të gjithë popullin, sepse ju e dini shumë mirë që shumica e profesionistëve sot po largohen nga vendi. E qërt. Dhe jemi në një munges të theksuar të profesionistëve, sidomos të inxhinierëve, e cila natyrisht që ndikon edhe në ekonominë e vendit, po ndikon dhe në të gjithë aktivitetin ton profesional. Zonja Mena, të falenderoj shumë që ishe sot në Fax News, të falenderoj shumë që gjithmonë je hapur për të përcjell këto lloj problematikash. Faleminderit juve për mundësinë. Dhe shpresoj që gjithmonë të gjejmë një zgjidhje. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ishim me zonjën Dëshira Mena, drejtoresh ekzekutive e Unionit të Inxhinierëve Shqiptar, ne shkëputemi për pak minuta publicitet.